Mediat boshnjake publikuan të njëte një informacion se një ndër vrasësit më monstruoz, i cili gjithashtu dyshoj se ka kryer masakra në burku e Dubravës të Kosovë, do të transferojt nga Spanje për të vazhduar votin e dënimit në Bosni dhe Ercegovinë. Bëhet fjallë për sinisa Petri Zenitsën i cili përvuan dënimi në Spajnë dhe ka kërkuar që pjesën tjetë të dë dënimi të avuaj në Bosnjë dhe Tsegovin. Mësoj se më 17 janar, a i do të zbarkoj në Sarajev dhe të transferohet në Jev Pfoqa. Ky informacion shaktoj mos besin dhe të rënditjet e policia dhe agjensit e inteligencës, duke pasur parasu se bëhet fjallë për një vrazës famkeshi i cili shkrau i djati Luka Bojovic, mafios nga Serbia. Media që i publikuj informacionin të rëkënjë një rëkes të Ministrinë e 30-tisë të bësjën e të rëcëkovinës duke e pytën sot të mërën pjesën këtë transferim duke e margështu dhe, konfirmim, dhe konfirmimin zyrtar.